Rënia e prurjeve të lumit gjatë stinës së verës nxjerr në pa edhe më shumë dotjen e osumit, i cili përshkon përmes qytetin Muze të Beratit. Me sujrave të zeza në shumë pika, ndotje të çfarëdoshme, pa pastërti dhe ere keqe që ndihet kudo, e bëjnë osumin lumin që lundron në ndotje. Ndonë se këtë vit reshjet e shiut nuk kanë munguar, edhe gjatë stinës së verës, në këto ditë të fundit të gushtit tepër të nxehta, ajo që bie në sy sa herë kalon në krah të osumit, janë derdhjet e ujrave të zeza. Të vetmit që qëndrojnë më pranë lumit janë peshkatarët, të cilët si njohës të mirë të problematikave mjedisore, shprehen se së fundmi osumi në dy brigjet e tij përdoret dhe për kryerjen e nevojave personale, gjë e cila e shton shqetësimin e ndotjes. Së bashku me ankesat e peshkatarëve, bashkohen edhe qytetarët e Beratit, të cilët nuk e shohin më lumin si dhuratë të natyrës, por si një kanal ujrash të zeza. Situata si çka qenë, se mos merë njëri masa për të reguar gjë. Po era edhe ndjetë, se ata më duke se i hedhin edhe natën ato që lajnë lëkurat, po... Ata po që se dëgjojnë ata të bashkis aty të shkallët ku zbresim në terapishtet, vend të tërë atje dhe duhet më mirë të ambylli, se bi ere e qelbur. Dhe dyrimishe dhe vija jo era e keqe. Tër kanalizimet këtu në lume shkarkojnë. Bashkia vjen për votat, edhe merë vota dhe pas e thotet miru pafsh. Nga ana tjetër, justifikimi nga drejtues të bashkisë së Beratit jashtë kamrave, shprehen se vetmja zgjidhje për lumin në sum, do tjetë zbatimi i projektit që parashikon sistemimi dhe rehabilitimi total të ti, i cili deri më sot nuk është vënë në jetë për munges fondesh.